Të mërkurin e 21 qershorit, Bashkia e Shkodër njoftoi aksionin për lirimin e hapësirave publike që do të bëhet në datën 26 të këtij muaji. Vetëm pak ditë më vonë, kërkesës së bashkisë për të liruar vullnetarisht këto hapësira të zona padrejtësisht janë përgjigjur 37 subjekte private dhe janë ndërgjësuar disa qytetarë të ndryshëm për lirimin e trotuareve dhe vendeve të parkimit. Në njoftimin e bërë nga Bashkia e Shkodër bëhet me dije se shumë qytetarë kanë nisur lirimin e mjediseve të zona, ashtu si edhe shumë subjekte i janë drejtuar zyres me një ndalesë për kryerjen e procedurave. Deri të premten e 23 qershorit janë 37 subjekte që kanë ofruar shërbime bar-restorant dhe 6 të tjerë për parking, të cilët kanë kërkuar pajisjen me lejen e bashkisë për kryerjen e veprimtarisë së tyre konform ligjit. Ky proces nuk kupton së pari marrjen në shqyrtim të subjekteve, nëse janë debitor ndaj shtetit dhe nëse kërkesa e tyre ka përputhshmëri në terren, pra mund të pajisen me leje pa cënuar ligjet, rregullat dhe hapësirën. Çdo kërkesë po trajtohet me seriozitetin e duhur nga sektorët përkatës në bashki. Duke inkurajuar qytetarët dhe subjektet private që të lirojnë hapësirat e zona padrejtësisht, ju kujtojmë se koha në dispozicion për kryerjen në mënyrë vullnetare është deri në datën 26/6/2023. Në përfundim të këtij afati pesditor, bashkia do të ndërhyjë për lirimin e tyre me strukturat përkatëse dhe forcën që jep ligji, në zbatim të ligjit numër 139, fraksion 2015 për veçqeverisjen vendore, të ligjit numër 89, fraksion 2022 për policinë bashkiake, thuhet ndër të tjera në postimin e bërë nga Bashkia e Shkodër. Ndërkohë që një aksion i tillë është bërë edhe para një viti për lirimin e pedonales Kolit Romeno dhe zonave të tjera në qytetin e Shkodrës, por nuk ka qenë as efektiv, pasi subjektet dhe qytetarët në mungesë të kontrolleve të vazhdueshme janë rikthyer abuzimeve dhe zënjes së hapësirave të përbashkëta publike.